djegje sot disa zyrave në institutin mjekësor ligjor. Në këtë rast e dim që IML-ja pra është një objekt që ka dokumente, prova e fakte shumë të rëndësishme. Sa është alarmuese edhe djegja e një pjesë pra të atij objekti që pam sot në orët e hershme të mëngjesit. Faktikisht në Kosovë nuk është ky rast i parë kur digjet ose ka zjarr, plas zjarri, bie zjarr në një objekt ku kryen shërbime specifike. Ka ndodhur vite më parë, para shumë vite në një komunë Kosovës kur u djeg zyra e urbanizmit. Ka ndodhur në raste tjera po ashtu zyra të shërbimeve të shumë delikate dhe specifike. Në rasti konkret, pa më dyshje se edhe kjo zyre mjekësisë ligjore, pra disa zyra, një apo dy zyra, informata nga terreni janë të konfirmuara apo jo. Është një dyshim, pra përmendimi tim janë bazë mjaftueshme dyshimet se dikush me qëllim ka djegur ato zyra për të operuar, manipuluar me provat eventuale, me dëshmit eventuale për rastet sensitive. Po këto janë vetëm dyshimi rutëm se zguzojmë me spekulu. E vërtet, vetëm kujt mund të interesoj një dëm i tillë, sepse dim pra që janë të rëndësi së madhe, gjitha ato prova, fakte, dokumente që në tonë. Po rëndësi së madhe është dikush që ka nevojë për atë rëndësi së madhe. Gjithmonë, kur diçka është rëndësi së madhe, ekziston një tabor, një grup, një strukturë, e cila ka interes për ajo rëndësi madhe të mos shkojë në një vend në kuptimin procesual, nëse është fjala për prova. Apo nëse është fjala për pesha dhe vlerat ndo, që të mos transformohen ato në kuptimin e kalimit prej punës publike në private e ngjashme. Dua të them që dikush ka pas interes nëse veç ka informacione se është zjarrvënia e qëllimshme. Unë për vetë nuk di, nuk kam informacione se është e konfirmuar, po ato që kemi, unë personalisht dyshoj se nuk është në një avarie, po është e qëllimshme. Diçka menduar mirë. Po, mirë po, nuk kemi informacione dhe nuk është as etike të spekuloj nga kjo studio. Jo, e vetëm me rëndësi në përgjithësi dokumenteve që mund të ndodhen atje. Domi do të jetë më sigurisht. E qartë, profesor, ju falenderoj shumë për kohën që gjatë të shisot pjesa live të diskutonim këto çështje së bashku, të rëndësisë me të vërtetë madhe. Është gnaci. Si zakonisht, gnaci është rëndësishme. Faleminderit shumë. Shikojë të nderuar, ne tani do të kalojmë tek një temë krejtësisht ndryshe, sepse spitali përgjithshëm në